Nuk po m'ja hup vleftën. E vërtet. Mu do... E çka mendoni për do njerëz që po, po e fyjnë, po e shohin figurën e... Që veç një. Ai që shon ushtarë të UÇK-së, ai që shton veteranët, invalidët, eprorët, përgjithësi UÇK-në. Ai nuk o njeri, a përse që të gotë? Që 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 ke gotë, Se në komara ka gja me qitë në dasme, po këtë me qitë zbonët, me që në që shtë e kësha thyje. Ja, mos e se të ketë e thillë, s'ke... Më polë, po, ku më ma sho mu dikush nonën, kur e kom të vrone, ma kam vro shkit. Ku më ma sho babën, e kom të vrone. I kom zhdukun s'i kom gjetë hala kufumat. E tash a qohet në internetet, Seremjet Jasharit, kështu, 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 ja bofsha nonës. E qa mi ba ti? Unë s'e kisha njek penalisht. Po e njeku kështu, katunarqe, me kanon. Me më penzu se lo. S'ko ka ikë. Të ka ndodhur një rast kështu, a? Të ka shoh një unë edhe ke shku deri. Më ka shoh një unë edhe i kum shku në shtime, edhe i kum thonë që çka, dil ku je. 3 ditë e kum lyp. Pse? Ti në kosh burr, në kosh asi burri. Pse pe shoh njerin, dili në rrugë. Unë s'di me shoh njerin. S'di, si mësu me shoh, nashta muj me bo fjallë me të mu mytë krejt, po me shoh se shoj. Veteran të luftës, invalid, pa morë parasysh. Unë e kum qenë në burg për para, së më rëndësi për çka jam ko. Kum pas njeri që koj dënu 25 vjetë që ka shoh unën. Se ka bojë se shqiptari traditë e kem. Ta se kanë qitë nonën hullaq. Hullaq e ka dush, e shoh e ka dush, e rreh e ka dush. Po nuk shkon ashtu. E ron, e ron, po. E rona. E ron edhe po që ju nxeh. Ne, jo, jo nxeh. Veç një. Unë halas ja kum gjetë kufomat prindve, ja kum do venin. Nonës edhe babës kum i shti me varros. Po, i kish dukur. Po. Edhe moj i mytë që i gjuj kufomat e tyne. E qohet në internet ku hena atje, thot, Ky komandant lyp mja po kështu kështu. Këti bën mja kështu kështu. Ti nuk shko bre. Na jem shqiptar, i kem traditat tona. E vërtet. Jetojmë një vend tonë të qetë. Po e mire na ka qu pesh. E pse u nxehte ashtu? Më falë, e di pse nxehta. Pse këtë gotë që kum thy më ka pas shoh njoni shtirë, e s'ku mujtë me nxonë ati me t'ja bo, se s'po muj me shoh, e merr ai farë momenti edhe thejva që ta. Po, edhe për ka tonë që që të më shohë, kom më përballu, unë kur tybe në lajmer kërkon. Veç, për që sa tetëm në herë, kom me pas të lashëm me mu. Po. Se si kom bërë E çka mendoni për e kemi pas na edhe Imer Imerin këtu që ka ngre akuzat rona drejtuar general Sami Lushtakut duke thonë që ma ka vrau vllavin. E vllavi ju ka Shqa. shkolleru, po. Imer Imerin unë vetë në përmjes ekranit që kum pas se një heq. Kur një s'kum najt me thonë. Kanë thonë, kur të hup senin, dysho gjithkan. Këty ju ka vra vllau dyshon. Po nuk bo me dyshu në krejt Drenicën. Ma ka bo ky, ma ka... Vendos dikun, ngule grepin. Te peshku, që ky peshko, që ky persono, që ky komandon to. Jo mi morë tonë për guje. Unë nuk e shoh të arsyeshme. Si unë që tash me thonë, mu kanë vra babë, non tash me Po çfarë mesazhi ki dërguar ti? Vallaj, unë veç një, kisha pas një që e, unë mase se një, nuk kom qef me ofendu, i ka shku moshlli, i ka shku vllau, po sa ma pak me morë pjesë në emisione, edhe sa ma pak me fol, edhe me gjithë vërtetën, kush o personi që ka kryu atë vepër, e mas me i kop njerëzit, jo ma vrojti Hashimi, mas anej tjetri, mas anej tjetri, mas anej tjetri, jo ky, jo ky, nuk shkon, do të me vendos njeri. Edhe një, unë që tash, nashta ma kish vrot dikush një të familjes luftë. E s'pasha Zotin, nuk e kisha po pa din hagë. Në mu isha, në ato metodet e mija, kisha marrë hagë, mos mu isha, kisha prit. A nuk isha shku në hagë me i bo pa di, se nuk pe dhe në haga, veç Hashimin. Po po dënë edhe tyje, mua, tonë, po na dënë tonëve. Se po thot tash, a pishe që po thot Vučići? Kjo është thot një grup kriminal, në qoftë se fitojmë e dënohen këta, do të kthejmë Kosovën. O vallaj se ka kthy Kosovën kur mo, i ka de Kosova, se qizme e zezë e shkaft, se ka shkel më truë shqiptar. Bravo, dashtë bravo, e vërtet, e vërtet. Edhe, po na duhet me vendos, me lo partit, me lëshu ka pak E për një farë Sokol Halili që po e shon generalin a është Shisha, as Sokol Halilin nuk e njoh vetëm As unë nuk e njoh, po veç e kom po në për... Po, vetëm që kom po kështu se njoh. Mirë sot u po paj problemet që kanë mes veti. Unë ato probleme nuk e di, i kam do probleme të vogla, nuk kom mirë me i bo t'mdhaja, nuk kom mirë me sha, nuk kom mirë me fy. Po. Mu veç njëj marrë mi, sa, me Lushtakut lakmi. Mm. Kur hala nuk e kom pa një mesazh që ka sha një njeri, në Facebook, a në TikTok, a kon, as me fy, me fjala, diçka. Personalisht ai. Po e vërtet. E, edhe burri duhet me mbajt këto sene. E këta nuk është mirë me fy kërkonin, gjithkush ka fëmi, gjithkush ka sebepa. Që shi duket që më dikur kur më shonë mu, e kom qikën 40 vjetë e përpjetë, i kom fëmin tonë të rritën, thotë, që marrë po mama të të babën, i kom djallin, e kom nipin, e kom ato. Edhe, që të dorën zemër, që s'ta kona më ta bu dikush, mos e bë kërkuj. Është shumë e vërtetë. Po, komandant ti ke marrë pjesë në tri lufta? Unë kam marrë pjesë tri lufta. Po? Kam marrë në UÇK. Po? Preshevë Bujanoc Medvegjë. Edhe në Maqedoni. Po. Je themelusi i AKSH-së? Po, e vërtet është, kom qenë n'burg për themelusin e AKSH-së. E kom bujt burgun. Armata Kombëtare Shqiptare. Po, kom qenë pjesën veriore të Mitrovicës, në burg 2004, në 6 muj ditë, ku ma kanë akuzu për terrorizëm. Hmm. Edhe ju kum përgjigj, Armata Kombëtare Shqiptare nuk është organizatë terroriste, po është një ushtri për bashkimin e trojës shqiptare, edhe nuk do të zhduket kurrë, po do të pushon. Hmm. Tash është koha që e kemë ushtrinë tonë, hmm. policinë tonë, edhe nuk ka nevojë mu shfaq kërkun. Po. Pra, mu prit rreziku që sulmohet Kosova nga një shtet. A jeni të gatshëm mu mu vesh? Domethonë që jem të gjithë gatshëm Me ju bashkangjit ushtrisë tonë. Nashta edhe me themelu një AKSH të re, nëse është nevoja? Për, shiqa, pa, famu, pa u formu bashkimi i trojës shqiptare, nuk ma merr menja mu që do të ka lëvizje të armatës kombëtare shqiptare. Jo. Jo, se kem ushtrinë tonë, të rregullt e kem, i kem policinë tonë. S'kem nevojë më për AKSH, po e kem ushtrinë. Nuk, nuk kem nevojë, shembull, po e bojmë armata kombëtare shqiptare, mu shpall, mu kërkun, veç rast lufte. Veç rast lufte, po. E mjekrën, pse e boni, komandant, se thamë edhe ma herët, Shiqa, mjekrat. Mjekrën me të kallzu drejtën. A e bon që je fetar, apo jo? Jo, s'jam as haxhi as hoxhë. Prej lufte kam, e du haxhin, edhe du hoxhën, edhe e respektoj, po mos më merr për politikë. Po, a? Po, edhe e kam prej luftës, pe atëheshit mu nuk e kom mjekër, vetëm që E rregulloj, nuk e lo fort tepër mu rritë. Më nënë me mua si taze. Kryesurja, kryesurja muslimani. Muslimani edhe s'i bi pishmon kurrë. Po. Nashta s'muj me ia dhonë. Nuk muj, nuk muj me ia dhonë hakun tëna. Çka i saj përket faljes e agjinimit të tana dësane, po si bish, nuk i bi pishmon kurrë, këtë fe, ma ka lo baba, ma ka lo babgjyshi, ma ka lo katragjyshi, ma ka lo stërgjyshi. E për këta që po konvertohen, çka mendoni për lëvizjen? Edhe, këto, këtë fe jam, këto nuk e lëshoj, kur... E çka mendoni për këta që...